Pika e 7 është shqyrtimi i kërkesës së Ministrisë për Punë, Familje dhe Vlerë të Luftës Shqiptare, mbase pas kemi mundur që mbledhjen e qeverisë ta mbajmë tek ju në ministri, për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit të qeverisë numër 12/214 datës 24/2024 për themelimin e Komisionit Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit personave dënuar gjatë luftës shqiptare të Kosovës. Njohja dhe verifikimi i statusit të këtyre personave mbetet një proces me rëndësi të veçantë institucionale e shoqërore në funksion të drejtësisë, dinjitetit dhe mbështetjes për të mbijetuarit. Në këtë drejtim është propozuar ndryshimi dhe plotësimi i vendimit të qeverisë për përbërjen e Komisionit Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të personave dënuar gjatë luftës shqiptare të Kosovës përmes emërtimit të përfaqësuesve të rinj nga Ministria e Drejtësisë dhe Ministria për Punë, Familje dhe Vlerat e Luftës Shqiptare. E ftoj përsëri ministrin Andin Hoti që ta merr fjalën. Faleminderit zoti kryeministër. Ky propozim vendim parashën ndryshimin e vendimit aktual për themelimin e Komisionit Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të personave të dënuar gjatë luftës shqiptare, bazuar në nenin 8 paragrafi 1 të ligjit numër 4 L172 për plotësim dhe ndryshimin e ligjit 04 L054 për statusin dhe drejtat e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, viktimave civile dhe familjarëve të tyre. Statusi i personave të dënuar gjatë luftës konstatohet nga Komisioni Qeveritar i përbërë nga përfaqësues të institucioneve relevante shtetërore, por parashihet ndër të tjera edhe përfaqësuesi nga Ministria për Punë, Familje dhe Vlerat e Luftës Shqiptare dhe Ministria e Drejtësisë. Duke qenë se përfaqësuesit aktual të deleguar nga Ministria e Drejtësisë dhe Ministria për Punë, Familje dhe Vlerat e Luftës Shqiptare nuk janë më pjesë e këtij komisioni, ka qenë nevojshme dhe është nevojshme zëvendësimi i tyre me anëtarë të rinj me qëllim të funksionalizimit të plotë dhe vazhdimësisë në trajtimin institucional të kategorive të mbrojtura me ligj. Faleminderit ministër Hoti. Kush është për? Faleminderit. Kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet.